Këngëtari italian, kantautor Fabrizio De André, ka shkruar, ka bërë, përveç të tjerash, një këngë me titull Boca di Rosa, që në Shqip do përkthej goje trëndafilit. Është një këngë me një fabul që bën fjalë për një qytez, për një provincë të mërzitshme, monotone, si të gjithë provincët e botës, në cilën vë këmbë një vajzë prostitutë. Dhe kjo vajzë, për shkak të stilit të saj, tjetës, e trondit gjithë qytezën, gjithë provincën, i provokon të gjithë njerëzit, nuk lë asnjëri indiferent. Qysh nga, po i referojmë këngës, nga Sagrestani deri te komisari i policisë. Sigurisht duke provokuar, në sot po dëgjojmë edhe këngën. Dashuria dhe urrejtë, ajsa momentin e fundit, teksa po e përcjellin në stacionin e trenit, shumica e njerëzve gati u përlotën. Në stacionin Pasardhës kishte njerëz edhe sa më shumë, sepse lajmi ndërkohë kishte vajtur. Unë e kam përkthyer këtë këngë, është shumë interesante. Ka një tekst shumë poetik. Sigurisht përkthesh një poezi nga e gjurë në tjetër në shumë e vështirë. Nuk është problemi të gjesh rimat, por duhet transferuar edhe ritmi i brendshëm që ka poezia në gjuhën origjinale. Për gjithë ata që kanë sens të zhvilluar kritik lidhur me përkthimet, duhet të më bëjnë halal në një, si të thuash, rëshqitje nga nguti. Por unë po e lexoj të përkthyer në shqip. Goja e trëndafilit të quanit. Dhe në këtë botë nuk kërkon dhe gjithë tjetër veç se të bënte dashuri. Të gjithë u kapën sytë, sa po jo vuri këmbë në stacionin e trenit të qytetit, dhe vështrimi se cilit banor bënte të njëjtin pohim. Kjo vajzë nuk i ngjan hiç shmurgeshës. Të gjithë bëjmë dashuri në këtë botë, për të vrarë monotoninë, apo nga që zdim tjetër zanat. Ishe tjetër soj goja të ndafin, asaj a kërkon dhe shpirti çdo nat, dëshira për të bërë dashuri asaj buronte nga rrobullit. Dhe qëllon shpesh që pasionin të hedhë sa kaq në grobën e tundimeve, e teksa bën këtë, asgjë të shkon mendja të rendesh pas hetimeve, për të gjetur kush është jarani i radhës, një beqar që tekave të mishës ditë u aprish, apo një që gruaja vetë po e pret në derë të shtëpisë. E për këtë arsye ndodhte që ditë pas dite, mbi gojë në trëndafil derdhin buqet dhe qytetës tërbimin, dhe ajo veç më pas e kuptonte se u kishë hyrë në ise tek kockat që ato lëpinin. Por gravet e provincave nuk kurse se u punon trurin shumë. Më e mira që din të bëjnë është të nxjerrin nga goja të shara lumë. E dihet se kur fuqit i lënë e të pa moral nuk mund të bëhen njerëzit moral se kanë për gjithë të shesin. Dhe kështu një grua plak qyqje shkuar qyqjes, të rjedhën pa burë, pa fëmijë me mishin përzhitur, i dha të drejtë vetes dhe shijoi që ç'ke me këtë punë, tu thosh se ç'duaj bër atyre grave që një këshill ishin duke pritur. Dhe apeli me fjalë të ngjisnin u drejtoi grave të tratuara. Për atë që na vjet burrat ndëshkimin gati e kemi, e këtë nuk e them unë, por e thot sistemi. Dhe ato të shkretan polici frymën e mbajtën, e në mënyrën e tyre dufin zbrazën, një lokal i madh ka të vetën klientel, por ta dini më tepër klient ka kjo baxhell. Dhe policët nuk e bën të gjatë, ja bëjnë sa kajtë në shtëpinë e saj. Policët nga natyra janë të ftohtë, por këtë herë pak gjë i mbajtët dhe nxirin lot. Teksa midis gjindjes që bënte se hirë, e personin tek treni dhe i thanë të hip. Asnjë smungonte në stacion në atë çast. Atje ishin deri dhe Sagrestani e një gjykatës. Doni të përshëndosheshin një copë herë me lotë në sy, e me në dorë të tyre në kapel, me gojnë të rëndafil, që pa e patur në mëndje, i dhatë dashurie sa qytese dhe bëri plotë ëndje. Dikusha dy pari kishë kruar syri të zinte, me gërma të cileve u ishë dhe një trajt në zike. Lam të mirë gojnë të rëndafil, pa ty edhe pranvera do në njaj me një stin të hirë. Mirë po dhjetë se lajmi që është lajmë, nuk ka nevoj për i gazetë që të mardhen. E kështu, kur treni në stacionin tjetër mbëriti, më shumë njerëz kishin dalë, e jo për të ngrëfrarë ngenë, sa zënë radhën për të kaluar me të një copë herë, sa e puthi nga larkë, sa nga pasi venë. E dini, dhe prifti nuk jep mundët ides që atë bukurit radhë, mes një mirosjeje e një mizerere, në procesion të këtë pranë. Një procesion me në kryo i Virgjereshën Mari dhe me gojnë e trëndafil të të gjithë dhe mike bënd të rafgoj ku do në përqytez një dashuri të shenjë, një dashuri laike. Ky është teksti poetik
i këngës që përgëndon Fabrizio De Andrea. I ftuari im për sonte është dikush që gazetat e Tiranës i lexon tep rradh. Është dikush që kur i kërkon të thotë emrin e një kosovari përgjigjet Recep Qosja. Është dikush që mendon se fatin e ka me vete kur është fjala për gjëra të rëndësishme. Është dikush që nuk është kundër kirurgjisë estetike në rastet kur ndihet nevoja për një ndërhyrje. Është dikush që mendon se në shumicën e rasteve nuk është keq me qenë i gjatë. Është dikush që ka një mendim të mirë për programin Portokalli. Është dikush që mendon se njeriu mund të dashurojë më shumë se një herë në jetë. Por ka një herë të vetme megjithatë që e bën gjë ndryshe nga herët e tjera. Këtë e thot ai. Është dikush që nuk është i sigurt lidhur me ekzistencën e jetës për teme. I ftuari im për sonte është Alban Skënderaj. Nuk është keq me qenë i gjatë. Edhe ti duhet të dish pak a shumë besoj. Alba, shumë falenderit që këtu. Falenderit ty shumë për ftesën. Kam pas gjithmonë dëshirë të jem pjesë, kështu që më mirë vonë se sa kur. Po, kështë e sigurt. Në fakt edhe unë kam pas dëshirë të ftoj, po ti një pjesë të jetës e bën jashtë Shqipërisë, ose të paktën. Në vërtetësh. Në bazën e saj që unë di. Kemi kohë që kemi folur, po. Ha sot nesër dhe ja ku jemi në fund. Atëherë, ky është i prezantim atipik që në bëjtë ftuar, sepse për Alban Skënderajn, ashtu si për shumë ftuar të mi, nuk është se ka nevojë për prezantim. Por, ka një dy gjëra që më bën përshtypje. E para, nuk i lexoni gazetat e Tiranës. Të huajt edhe i lexoni. Unë më të ndrejtën jam qik pjesë e botë gazetareske dhe ndihem qik i lënduar. I lënduar. Po, jam interesuar të di arsye pse. Zakonisht unë munduem që me aq sa mundem të mos influencohem tërësisht. Mos mendoj që duke mos lexuar gazetat lajmi nuk vjen. Apo qoftë edhe një skup apo qoftë edhe një artikull vjen. Gazeta është në gojën e të gjithë shqiptarëve nga mëngjesi deri në darkë, kështu që do ulesh për një punë, do ulesh për një kafe punë, prapë, dhe do të vi lajmi. Ideja është që në Shqipëri ka shumë informacion. Tepër, një pjesë e informacionit është e kotë edhe banale. Një pjesë tjetër është e manipuluar dhe një pjesë e vogël është e rëndësishme. Unë me atë pjesën e vogël mundohem që të jem i ajurnuar, i updateuar sa më shumë. Në Shqipër, sepse bakë kemi folur dhe ti kemi rak edhe se thua shpërdorimin e fjalëve shqipe në një kohë që ka fjalë shqipe në vend fjalëve të huaja. Në Shqipëri është një fjalë e përditësuar, në vend të ajurnuar. Përditësuar. Atje ku smundem unë e them, po nëse mundem, aq më tepër në raste ekstreme ku është një fjalë e vjetër shqiptare dhe përdoret prej shekujsh dhe ne duam të. Jo, mua m'pëlqen shumë ky shqetësim uaj me raku që ti kishe dhe s'para gjente. E përditësuar shumë e bukur. Po ta përdor. Atëherë nuk e di, unë vura re me fjalë se ju lart nuk kuptohet që nuk keni një mendim të mirë për gazetat shqiptare. Po unë do doja që në një moment ku ti do doja të ndihesh fare i paqëndruar atje me një përcaktor për gazetat. Se si janë banale, janë vulgare, janë do të jepje përcaktorin më të keq që të vjen në mendje. Apo s'do unë jam në natyrë e përmbajtur, nuk dua që të bëj kështu sulme direkte. Okej, hala me përcaktorin gjetët. Mirë, atë është dikush që mendon që fatin e ka me vete kur është fjala për gjëra të rëndësishme. Po me gjërat pranësishme çka keni parasysh? Në një parkim, s'keni fat në parkim, s'keni fat. Jo, me gjërat e përditshme, ndoshta njeriu është i fiksuar dhe varet se çfarë natyre ka njeriu. Në rastin konkret, unë me fjalë mua pak a shumë më nxjet jeta me këtë pjesë. Për shembull, 60-70% e rasteve unë dal dhe hy nga shtëpia kur dal mëngjes 3 herë. Harroj një gjë, ndodh diçka, me fjalë kombinohen gjërat në mënyrë, me fjalë nëse mua mund më bie nga dora Chelsea, po themi, i shtëpisë, do përplaset 6 herë diku dhe do bjeri në një vrym kaq të vogël të një pusete, po themi. Me fjalë më ndodh mua kjo.
Më ndodh. Dhe për këto unë e kam të përditshme këtë pjesë. Po ngushëllohem sepse kur vjen puna për vendime të rëndësishme, për zgjedhje, për iniciativa, për përgjigje të rëndësishme që unë pres, zakonisht fati më ka qenë besnik edhe partner. Kjo është e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme, kështu që ngushëllohem. Po është edhe natyra e njeriut që të shohë gjithmonë, unë për shembull ndodh kjo që kur më ndodh një gjë që realisht është fat, nuk e di, qoftë edhe banale, qoftë edhe jam duke rrëzuar, po e shoh dhe në atë moment VK-m në them, Alban, mbaje mend, nuk të shkon gjithmonë keq. Kështu që mundohem... Fillojmë, fota e parë. Interesante, është... Kjo është një nga ato gjërat e përditshme që ne po flisnim. Muzika është e rëndësishme në jetën e çdo njeriu, e ka shoqëruar që në kohët e lashta dhe nuk besoj që mund të jetohet dot pa muzikë. Qoftë edhe njerëzit më primitiv, në thonjza, kur vjen puna e duan melodinë, e duan soundin, e duan muzikalitetin. Në një farë mënyrë më ngacmon dhe më kujton atë që është që ndodh gjatë ditës. Ne jetojmë një pjesë të rëndësishme të jetës në makinë. Kështu që është rëndësishme muzika që dëgjojmë sepse në një farë mënyrë edhe na kultivon si njerëz. Ti vetë çfarë muzikë dëgjon? Dëgjon radion apo ke kaseta? Punon me kështu me fleshe me ose bë me? Jo, unë dëgjoj radio thjesht. Duket si kroskot i makinës time. Jo, nuk e kam kaq të mirë, po siguroj që nuk është i makinës tënde. Vetëm që makina jote ka përfunduar në Google, se e ka marrë në Google. Jo, mund të jetë rastësi. Kjo pjesa e touch screenit. Hajde gjej shqip tani touch screen. Kështu që ai qetësimi jote nuk është i lehtë për të zgjidhur. Kto janë të pranueshme, po do t'i cekim edhe ca pjesë tjera. Unë dëgjoj gjithçka. Unë pak më i vogël në mosh, ndoshta isha pak më i fokusuar te disa zhanre. Dëgjoj më shumë rock, pop rock, hard rock. Po me kalimin e moshës njeriu vjen duke u emancipuar, duke u zgjeruar horizonti dhe dëgjoj gjithçka që më pëlqen, gjithçka që mua më duket e mirë. Po ti dëgjon si thuash në mënyrë profesionale, me fjalë edhe kur dëgjon muzikë jam në punë, kërkon, nuk e di, të nxjerrësh fatkeqësisht më ndodh shpesh, fatkeqësisht. Po pse fatkeqësisht? Po sepse muzika duhet shijuar, muzika duhet shijuar, duhet përjetosh një moment, një çast, një kujtim, të çojë diku, të shpërngul nga realiteti. Dhe unë shumë shpesh jam vëzhgues i orkestrimit, i konceptit të këngës, i rrymës, i tekstit. Në fjallë, rratë që lojnë që Alban Skënderaj të dëgjoj kështu, të jetë një dëgjus i relaksuar, opton, si që mund të jemë unë, neutral, opton, nuk e që duha vetëm të shioj muzikë në mënyrë 100%. Më ndodhë rralë, po kur më ndodhë e shioj shumë. Zakonisht më ndodhë më shumë me muzikën e kantë autorëve botërorë. Varianti i De Andres, është shumë e vështirë që të analizosh muzikën e ti, muzika e ti buron nga një burim shumë i pastër, i pandikuar, është dora e parë e muzikës. Dhe atë muzikë, fatmirësisht, akoma unë e shijoj sepse të bën për vete dhe nuk ka realisht as rrymë që mund të përcaktohet, as orkestrim, sepse mund të jetë muzikë thjesht me kitarë akustike. Dhe atë e shijoj. Në përgjithësi, pastaj mundohem të jem i përditësuar me muzikë... Me atë që po ndodhë në botë me muzikën. Po, që të rezulton të ju? Edhe unë kam një, kam bërë i vëzhgim timin, po ty që të rezulton? Të tjerë, njëzë dhe tjerë, shqiptarët, që të gjojnë makinën të tyre? Të gjojnë edhe këngë të huaj, apo edhe këngë shqiptare? Shqiptarët janë akoma në fazë, ka plot shqiptarë që janë të kultivuar, plot shqiptarë që janë të pandikuar, po përshtypja ime është që masa akoma është e ndikuar dhe dëgjon atë që i shërbehet. Dhe që ndodhë thu, nuk e di nëse është një duri normale, unë, kur jenë Greqi, dëgjon shpesh, kudo, në për bare, në për makina greka që mund të futesh rësisht, nuk e di, në mjedisit tjera, dëgjon kryesisht muzik greke, kur jenë Dali, gjithashtu. Po dhe kur jenë Serbi, apo në Kroaci, apo Sloveni, dëgjon muzik lokale, muzik nacionale. Këtu dëgjon më pak. Si
shpjegohet kjo, si thua kjo ngasje shqiptarëve vetëm muzikën e huaj? Varet se çfarë radio dëgjon, ti. Për të bërë një përcaktim të tillë. A ju thoni se është vërtet? Ka shumë muzikë edhe shqip. Po është muzikë kafesh, muzikë festash, nuk është muzikë radioja, muzikë udhëtimi. Dhe është vështirë që tjetë. Mi të atë është e vërtet kjo gjë, po ka dhe insjarim, do thoja unë, sepse tradita është më e madhe në muzikë në këto shtete që ti përmënde. Neve kemi një murë shumë të madhë që në ndanë midisë. Muzika shqiptare ka qenë absolute deri në 90-ën, nuk gjojë muzikë të huaj në Shqipëri. Unë, ndoshta kam qenë shumë i ri, po them që deri në 90-ën, 99% e muzikës që dëgjohej në Shqipëri ishte shqip. Apo jo? Po, kjo është muzika si thua zyrtare, po njerëzit ishin të prirur dëgjonin në përqoshe muzikë të huaj. Tani imagjino mbas 90-s se në këto 20 vjet sa dëshirë e shfrenuar është për të dëgjuar muzikë tuaj. Po ne shqiptarët e kemi pak këtë karakteristik për të shkuar tek e huaja. Po në këtë rast ka dhe një shpjegim, le themi, historik. Kështu që unë në një farë mënyrë e justifikoj këtë. Nuk ka mjaftueshëm për prodhimtari të muzikës së mirë për të dëgjuar. Por është edhe çfarë i serviret. Çfarë i serviret shqiptarit është shumë e rëndësishme dhe ndoshta ata që servirin muzikë nuk janë edhe fort të ndërgjeshëm që krijojnë tendencë, krijojnë rrymë, krijojnë kulturë këtu në Shqipëri. Sepse ne jemi akoma të paformuar, unë mendoj që ne jemi akoma të paformuar muzikalisht. Jemi në tranzicion muzikor. Me ata që servirin ke parasysh këngëtarët. Ata që servirin radio. Media, është e rëndësishme media. Media mund bëjë gjithçka. Media mund të censurojë, media mund të kalojë në sit, mund të krijojë tendencë, është shumë e rëndësishme kjo. Imagjinoni nëse do kishte, po themi, në thonjza censurë, do ishte shumë e lehtë. Do ishte shumë e lehtë të krijojë një tendencë e re në Shqipëri. Dhe kjo varet nga disa individ, nuk janë shumë. Foto tjetër. Justin Bieber është fenomen botror. Për është fenomen pa lënd, pa përmbajtje, apo ka përmbajtje? Jo, shko, është problem. A i që i kalon kufit e normales në sukses, fillon pastaj dhe bëhet qesharak, sulmohet, bëhet objekt sulmesh. Suksesi i një këngëtari si Justin Bieber është marramëndës, ka thyer çdo lloj, me fjalë, është i nivelit Beatles. Justin Bieber paragonohet me Beatles, që kanë bërë historinë. Por nuk është edhe pa gjë. Nuk është edhe pa gjë, po njerëzit nuk janë gjithmonë objektiv. Është një djalë për shembull që në 8 vjeç ka nxjerr video në YouTube edhe luante bateri, si i çmendur, kitar në mënyrë perfekte, piano në mënyrë perfekte. Këndonte në mënyrë jashtë normave të një 8 vjeçari, luante basketbol në mënyrë të frikshme, futbol bënte gjoglime a la Messi, gjitha video këto në YouTube, bënte breakdance, i fjallë, imagino qëfar multitalenti, nuk është pa gjë, në kuptimin, nuk mund tuash që nuk është i talentuar, edhe pse, suksesi është me dërtet i pa pritur, ndoshta dhe i pa shpjegushëm. Po, është, muzika ka ndryshuar. Tregu që një këngëtar si ai synon, është jashtë masë i fuqishëm. Është tregu më i fuqishëm në botë. Pra, adoleshentët. Janë blerësit e muzikës sot. Një sukses në këtë moshë, nuk është duam të rrim shumë të kjo gjithë foto se kemi dhe gjëra tjera për para, po një sukses në këtë moshë, është i letë për të menaxhuar, është mua më duket moshë e frikshme, se kam parasysh. Mua më kujton pak Michael Jackson. Michael Jackson ka filluar me Jackson 5, moshën 5 vjeç. Dhe po ta shohim, ai mbeti gjithmonë si fëmijë. Po pse ndodh kjo? Ndodh se këta artist, këta fenomen nuk arrin dot që të kalojnë fazat e moshës
Në ka fëmijë për shkak. Në një mënyrë normale. Ky nuk luan dot, nuk e di, nuk luan dot, do dalë nuk çdo dot me shokët, nuk beso se luan dot futboll. Dhe pasojat janë në një tjetër fazë të kësaj moshe, kur arrin dhe krijon një karakter bindës, po themi 25 vjeç, aty arrin që të kenë kriza dhe duhet të tregohen shumë të fort këta artist të mëdhenj dhe është shumë e kuptueshme. Shumë e kuptueshme. Nëse unë po them që jam artist shqiptar dhe më thonë za jam i njohur në Shqipëri ose ndjej një farë presioni, pa thonjë, sepse po në kuptimin që Shqipëria nuk është e mbushur me paparacë kështu, ka mënyrë për të shpëngulur pak edhe gjë shqetësinë tënde, po edhe sikur. Po kështu fansa ka? Po fatmirësisht edhe unë e shijoj në një herë nga pak në Shqipëri këtë pjesë. Po dua të them këtë që një moment që dua që të sintime, nuk dua që të dal në rrugë me bicikletë kështu et po themi të bëj vrapa, po kështu, unë mjafton të ikit e familja ime në Itali dhe nuk mjafton asnjëri. Artista si këta nuk mund ta bëjnë, nuk është që thon dua të ikit zhduken, po iki në po themi në një vend në Japoni. Ky kur shkon në Japoni është edhe më frikshëm. Edhe më frikshëm. Ose po themi, qoftë edhe një issue, po iki në Kipro, vend i vogël. Kush është atje? Frikshëm edhe atje. Po i suksesi i tillë. Gjithë rruzulli toksor për këta nuk i suksesi i tillë është barra apo është avantazh? Është barra e madhe. Është barra e madhe. Derisa nuk e arrin, është synimi jot më i madh në jetë. Momenti që arrin është vështirë ta përballosh, po nga ana tjetër mësohesh në një nivel me këtë jetë saqë nuk bën dot më pa të. Është prandaj shumë e vështirë. Dhe e vuan dhe e do. Foto tjetër. Në fakt, e konstatimi që unë bëra gjëparë, edhe për teleshikusë, lash kuptoje që me Albanin kam bizetuar, të kemi folë pak edhe për përdorimin e ca fjalëve të huaja në mënyrë të panevojshme, përsa kohë që në gjurën Shqipe mund të gjenden fjalë korespondente, e përdora dhe unë fjalë korespondente, fjalë përkatëse. Edhe morëm shkas nga fakti, ju patë një moment që në bisedën që bërë në një barë, më thatë që se duron do të faktin që përdoret fjala karva trec. Po, unë, shiko, korespondente, pra, po këto fjallë, nuk jam absolutisht kritik manjak dhe nacionalist kështu i frikshëm. Janë disa gjëra që janë realisht të shëmtuara dhe të tepruara, të panevojshme. Dhe janë të freskëta. Kemi kohë që ti ndryshojmë. Unë nuk jam një gjuhëtar që edhe unë bëj gabime, po jam me dëshirën e madhe për të qenë i rregullt dhe dashamirës ndaj gjuhës time. Kjo makina shpërngulse, po themi, nuk e di. A mund ta quajmë kështu? Ose varet si të zot veshët, po të zot veshët e kështu. Kjo është shumë e freskët. Është shumë e freskët, nuk ka më shumë se 2 vjet që thon karro atrec. Po ndodh tani. Duhet kemi kujdes. Po ndodh tani. Është e freskët. Ne nuk jemi si 100 vjetë më përpare, ne jemi njerëz të ndërgjeshëm, të shkolluar, me horizont, me shtetin ton, me gjuhën ton, me internetin, të globalizuar, dim se që ndodhë, jemi shumë më të ndërgjeshëm. Dhe kjo po ndodhë tani. Vjen nga Italia, një fjalë e përbërë, karro, atreci, është e pa kuptimt. Gjeja një fjalë, ka plot gjuhëtar, unë nuk dua tani të bëj tipin sepse nuk më takon, po është një gjë që më shqetëson. Gjeje një fjalë bëje, nëse neve nuk e themi dot që kemi, po themi far backgroundi, fëmijët do mësohen. Nëse 100 vjet më parë do kishim thënë basketball, do kishim thënë topin kosh, sonte nuk do dukej kaq banale topin kosh, hajde luajm topin kosh. Do ishte topin kosh italianë thon pala canestro, e kanë përkthyer për shkak. Po fakt Alban nuk është se është punë gjuhëtar, është se nuk mund të ketë gardian të këtyre fjalëve tona në asnjë shoqëri. Është me mass media ndoshta ka një rol të madh, se mass media i përdor. Po është pak kjo dëshira, themun, për ta futur fjalën e huaj aty sepse duket më bukur. Me fjalë pse? Nuk e kuptoj pse ne duhet të themi për shumë independenca dhe nga njerëz si vërtet unë nuk e pres. Kur ne e kemi fjalën pavarësi ose e tjera e tjera, me fjalë, është e kotë, ne themi puntata, është e freskë, pse puntata? Është, kjo është, po ja, po e themu një fjalë të huaj tani, sepse s'po e gjej tjetër, kjo është flagrante,
Në kuptimin, pse? Nuk është e nevojshme. Unë pjesën historike e kuptoj shumë mirë. Para 100 vjetësh u pushtuam nga Italia, ata erdhën, sollën disa objekte të reja, sollën lavamanin, lavamani, ne nuk kishim ndoshta lavaman porcelan ashtu, ata e thanë, neve e dëgjuam, u absorbua, u tha, u mor ashtu. Pjesë e historisë. Po sonde që ne jemi kaq më shumë të ndërgjegjshëm, do ishte e tepërt që të fillojmë edhe tani të shpikim fjalë. Unë them gjithmonë që nëse një fëmijë t'i thua fjalën, themi ne themi lavatrice, që përkthehet larse. Roba larse. Nëse ne u themi fëmijëve larse, keqen babi, kjo është larsja. Ai do thotë gjithë jetën larse edhe do mësohet me fjalën larse, kaq. Sa mirë që jeton edhe me do shqetësime. Se duket për televizionistët mund të jetë befasi, Alban Skënderaj, këngëtar, ka dhe shqetësime të natyrës jo artistike? Po, absolutisht. Po, çdo gjë është e lidhur te mua. Foto tjetër. Kjo është mua më çon në ato oraret e vona në fantazitë thella dhe udhëtimet e mia shpirtërore. Është momenti i krijimit të një vepre, në rastin tim të një këngë dhe është baza gjithçkaje. Këtu lind gjithçka për një artist. Janë momente shumë intime dhe absolutisht. Për procesin e krijimit është një nga momentet më intime. Absolutisht. Po si funksionon me ju? Domethënë se gjithë njerëzit në një farë mënyrë edhe krijojnë jetën e tyre. Edhe ne gazetarët krijojmë, ne që shkruajmë, që përdorim penën. Po për ty ose për një artist, çdo moment i jetës mund të jetë një moment potencialisht krijimi. Edhe duke ecur në rrugë, edhe duke bërë shopping, edhe duhet shkosh ka stilet kyçës në studio dhe thua shumë do krijoj, apo truri jot është në një, si thua, në një gjendje, në një regjim krijimi vazhdimisht? Një pjesë e trurit është në një regjim të tillë, kurse një pjesë tjetër ka nevojë për fokus, ka nevojë për përqendrim, ka nevojë për dedikim, në ka nevojë për kyçje. Ato motivet e këngëve të tua më të suksesshme, ku kanë lindur, si? Apo janë, nuk e marrë mend si? Dhe kur? Një pjesë e mbaj mend. Unë kam kompozuar pak në Shqipëri, nga këngët e mia. Këngën e fundit që isha pjesë, që ishte pjesë në këngën magjike, kam kompozuar në Shqipëri. Po një pjesën më të madhe kam kompozuar jashtë, sepse kam qenë më i qetë, më pak i ndikuar, dhe totalisht i dedikuar dhe i fokusuar. Unë nuk besoj shumë në këtë gjën që ti u thon me në për trena e në për aviona me letër në dorë edhe unë nuk e praktikoj edhe ai shumë. Unë kam nevojë të jem i fokusuar. Nuk jam i variantit që më erdhi frymëzimi dhe nëse punon për publikun, punon midis vetes ti, ja kalon për ja përcjell për publikut veprën tënde, duhet patjetër të jesh edhe i kujdesshëm dhe praktik ndaj publikut. Në fjalë, nuk është burimi pastër, kalon midis një procesi, them unë, dhe unë jam i këti mendimi që unë punoj zakonisht i fokusuar dhe mundohem që të nxjerr më të mirën e mundshme, dhe nuk është 100% e pastër. Mundohem që t'i pëlqej publikut. Në fjalë, unë e shoh edhe këtë si art. E shoh edhe këtë si art, që të arrij që ta shikoj veprën time me syt e dikujt tjetër. Po të shohi tatuazh aty, çfarë shkruar apo është intime? Është ky është tatuazh, është emri i albumit tim të dytë. Është Melodi, është shkruar thjesht. Mos bëra gabim që e pa. Jo, është. Okej. Gjëja një nga gjërat më publike që kam unë. Këngët që këndon ti janë të gjitha tuat. Po. Është, nuk më ndodhë që ti të këndosh këngë të dikuj tjetër? Akoma nuk ka ndodhur, po unë jam shumë i hapur në këtë aspekt. Nuk është që jam shumë fanatik i gjës time. Edhe pse në 10 vjetë që punoj intensivisht, unë jam afeksionuar pak ndaj gjërave që bëj vetë, sepse e shoh një produkt
që vjen në jetë në 360 gradë. Pra, melodia e bërë nga unë, teksti i bërë nga unë, e kënduar nga vokali im dhe e performuar nga imazhi im. Kështu që ja servir publikut je 100% ti dhe është ndjenjë shumë pozitive kjo. Por kjo nuk do të asgjë. Në të ardhmen mund të kemi bashkëpunime. Në vetë nuk është se ke princip për të refuzuar. Jo, një gjë që mund të ofroj. Them që e njoh veten shumë mirë dhe prandaj i përshtatem në mënyrën maksimale dhe i kam dhënë prioritet kësaj, këtij varianti. Ne në fakt kam nuk e di, po më lindin shumë ngasmime, nga biseda dhe nuk e di, koha në televizion është çik problem për ta kontrolluar. Unë flas pak shumë, ndoshta. Jo, nuk është ky problemi, jo. Ti po provokon shumë, do të thonë se po thua gjëra që unë jam edhe i ngasmuar. Po mendja më shkoi më një herë në fillim fare tek hapja që uni bëra emisionit të lidhur me tekstet. Edhe tekstet janë tuat, sepse ai teksti që ishte është që unë recitova është i Deandres. Ishte Deandres, po. Edhe tekstet janë tuat. Po. Edhe kjo gjë s'para mundoth, ose mundoth rradh ti të marrësh një tekst nga dikush tjetër. Me tekstet jam pak nuk kam dëshirë që ti shkruaj vet. Po teksti është rëndësishëm, ëh, është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm. Unë më vjen keq që në Shqipëri japin pak rëndësi, po kjo nuk do të thotë asgjë për mua. Unë tekstit jap rëndësin maksimale në këngë. Dhe unë e di që një ditë qoftë e largët ajo, gjithkush do ketë mundësit që ta përjetoj, ta analizoj tekstit. Unë besoj fuqimisht që teksti është nga komponentët më të rëndësishëm që kënga të bëhet e pavdekshme ose të ketë një jetë gjatësi të madhe. Ka gjuhë në cilat mund të këndohet më kollaj, në cilat njeriu ka këngëtari, ka më karar. Nuk e di, mos është më kollaj të këndohet në anglisht ose në shqip, në itali ose në shqip. Është perceptimi në vite. Perceptimi, them unë. Për shembull, ne jemi veshët janë mësuar të dëgjojnë anglisht dhe akseptohet ajo muzikë, pranohet në mënyrën më të lehtë të mundshme në krahasim me gjuhët e tjera. Por është edhe theksi që gjuhët kanë që të bën të jesh i kufizuar ose të jesh i lirë. Shqipja ka problemet e saj, siç ka italishtja, siç ka frëngjishtja, po nëse unë për shembull jap shumë rëndësi kësaj pjese. Mundohet mos përdor fjalë që janë të pista, në kuptimin jo të pista, po të vështira për të theksuar ose për të kënduar, por është e vështirë, nuk është e lehtë në shqip. Do vazhdojmë pas ndoshta një minuti pas një ndërprerje publicitare.
Michael Jackson me këtë video, përveç faktit që, me fjalë, që më kujton mesazhet që ai ka dhënë njerëzimit vazhdimisht për aq sa jetoi, kundër padrejtësive në botë, për atë që ka ndodhur në këto vite me natyrën, uria, varfëria, e kështu me radhë. Përveç këtij fakti, më kujton edhe videot e tij të frikshme. Kjo është video mirë, super... një videoklip i mirë. Michael Jackson nuk ka pas tamam video, ai ka pas gati filma hollywoodian me realizime të papara, të mrekullueshme, ku tek pothuajse të gjitha ka pas një mesazh të rëndësishëm, por produksione që rrall dikush tjetër mund t'i realizojë në të ardhmen. Është ideja që vlen apo janë parët që jetën? Janë të gjitha bashk. Michael Jackson është ka qenë top of the top, si e thon. Ai ka pas të gjitha bashk. Kënga, produksioni, ideja, kualiteti, investim në para kolosale. Kështu që një videoklip i mirë mund bëhet me pak para? Sot po. Sot ka ndryshuar. Sepse ka ndryshuar edhe pikpamja e njerëzve ndaj videoklipit. Në fjalë, syri është ngopur nga detajet. Syri është më i kujdesshëm sot. Syri kërkon elemente, kërkon ide, por mbetet gjithsesi një standard i cili nuk mund të shkosh më poshtë se ai standard. Për shembull, edhe një ide geniale, e cila nuk kërkon asgjë, thjesht ti je duke ecur dhe ndodh diçka, kërkon ndriçim shumë të mirë, kamera shumë të mira, fotografi të mirë, equipment, me fjalë ekip, do ekip. Kështu që ka një duhet një buxhet gjithsesi. Po globalizimi bën që të gjithë po informohen në një farë mënyrë. Kështu që edhe në Shqipëri kjo ka ndodhur në një farë mënyrë. Po artisti është pjesë e lojës ku bëhet një videoklip, është ky që vë vulën, është ky që ka idenë, është ky që dikton. Për shkak këtë e ka bërë Jacksoni apo ja kanë bërë të tjerët? Nuk besoj. Edhe ky kanë dakord. Nuk besoj. Po rasti tani si funksionon? Tu është një staf gjigant. Në Shqipëri është pak më ndryshe. Në Shqipëri ne i bëjmë gjitha vetë. Mësoj dhe ti, edhe ti e di këtë gjë. Jo, të videoklipi nuk ka kështu qendra që jo, ka absolutisht që ka regjisor, ka skenarist zakonisht, por këngëtari, si më thënë, është i lirë që të në fund nëse këngëtari kërkon diçka dhe ideja është kjo që këngëtari është dhe producenti ekzekutiv. Është ai që paguan. Kështu që në një farë mënyrë ka të drejtë që të ndërhyj, ka të drejtë të jo, s'u pëlqen kjo, m'pëlqen ajo. Ndërkohë që këtu është një staf shumë i madh, me këta artistë është një staf shumë i madh që punon edhe çdo gjë shkon konfirmim mbas konfirmimi. Kështu që kjo në Shqipëri ndodh pak më pak. Unë për shembull zakonisht kam dhe dëshirë që të ndërhyj tek videot e mia, sepse kam gjithmonë kërkuar të ketë një mesazh mbrapa, të ketë një histori, të jetë ndoshta si një film, të ketë një fillim, një zhvillim dhe një përfundim ose një mbyllje. Por kam bashkëpunuar gjithmonë me njerëz të aftë, të cilët më kanë ndihmuar shumë që të nxjerrën pa idetë e mia. Ti Alban, në fillim kur fillove të flisë për Michael Jacksonin, zhurët të nënvizojë faktin që kërë ka bërë edhe, si thuash, një lojë muzikët të angazhuar, në ka për cilë mesaje. Mua gjithmonë më shdukur që këtu në Shqipëri nuk para bëhet kjo gjëra këngëtarët. I kam përgjësi me ca tekste neutrale këngët, me tonë që për cilë mesaje në rastin më të zakonshëm të natyrës idilike, erotike në kuptimin më pozitiv të fjales, pra këngë të dedikuara dashurisë. Pse ndodh kaq pak në Shqipëri? Ndërkohë që këtu shqetësimet edhe një artisti, shqetësimet publike do të jenë më të mëdha, kokçaret. Se di, ndoshta se di se e rëndësishme është që unë e shoh si gazetar. Ndoshta jemi më sipërfaqe. Një këngë vlen sa 500 editoriale, do një... Pikërisht. Ndoshta mund të bësh 10 vjet politik për të arritur një synim. Absolutisht. Dhe me një këngë ose një album ose një koncert
e arrin ndoshta edhe brenda ditës. Kjo s'është për të ulur punën e politikës e cila është shumë e rëndësishme, po dua të them se sa depërtuese është kënga, se sa mesazh përcjell kënga, se sa peshë ka një tekst në një këngë. Fatkeqësisht në Shqipëri kam ndjenjën që një pjesë e artistëve janë të varur nga publiku. Janë të ndikuar nga audienca. Do të thënë ndjekin shije të publikut. Ndjekin shije. Nuk e diktojnë ato shije. Të cilat nuk janë realisht shije. Në të vërtetë, natyralisht, siç muzika duhet të jetë në mënyrën më të pastër dhe natyrale të sajën, është që ti udhëheq. Ti nxjerr një gjë, ti shpik një gjë dhe ajo pëlqehet. Ka gjasa dhe edhe mos pëlqehet. Po imagjino nëse pëlqehet se sa artist i realizuar je ti, që bëre atë që kishe qejf, je 100% i pastër, ke dhe sukses. Dhe ndoshta është më lehtë të arrijet suksesi. Nëse ti ndikohesh nga rrymat, pak R&B, pak hip hop, se tani po shkon dubstep, po shkon ajo, po shkon kjo, po shkon këtu, po shkon aty, ti nxjerr një gjell, po e them kështu, që nuk absorbohet, nuk merret dot nga publiku. Unë them që 70% e këngës duhet jetë e pandikuar nga asgjë. 30% po. Duhet jetë e përditësuar nga ajo që ndodh realisht në tregun botror, sepse është e rëndësishme që ne të ecim me hapin e kohës edhe në muzikë. Publiku jonë është më pak e sofistikuar se publiku gjerman? Është. Në fjallë shijet i ka... është proces, unë thash, është proces. Ne nuk kemi më shumë se po themi 20 vjetë që jemi të lirë, po që jemi të lirë të shprehim dhe të bëjmë muzikën që duam. Por të mos harojmë backgroundin që kemi pasur. Me qëfar jemi rritur, sa jemi ndikuar, sa jemi frymëzuar. Kështu që them që është proces. Nuk jemi ne më të pa aftë se gjermanët, po na duhet më shumë kohë se sa gjermanët. Foto tjetër. Këtu do na duhet shekuj më shumë se sa gjermanët. Kjo është pjesa ku ne çalojmë. Nuk është që ne çalojmë, se ndonjëherë flasim për temën e piraterisë, e të drejtave të autorit. A, ke fjalën të drejtave të autorit, hm? E të drejtave të autorit, e monitorimit, e shitjeve të CD-ve, apo të këngëve, apo ndryshimi madh që interneti ka bërë. Gjitha këto janë probleme reale në të gjithë botën. Momentalisht është periudhë tranzicioni shumë e rëndësishme, interneti është i pakontrollueshëm, edhe pse është bërë një botë virtuale po aq e madhe dhe e fuqishme saç është bota reale. Por është herët nuk mundet ta kontrollojmë. Kështu që është periudhë tranzicioni. Po në Shqipëri ne jemi në nivelin 0. Këtu nuk ekziston asgjë. Nuk është që ne çalojmë ose themi jemi keq, jemi shumë keq. S'mund të themi dot as këtë, sepse ne s'jemi. Ti nuk nxjerr të ardhurat nga shitje CD-ve? Jo, absolutisht. Nuk është në pyetje shitja, se sa që është në pyetje të drejtat e autorit. Që nëse do kishin funksionuar, po themi në nivelin e Kroacisë, jo më shumë, të gjithë artistët do ishin shumë më mirë ekonomikisht. Dhe kur them ekonomikisht, them jo që të pasuroheshin, po do kishin mundësi të investonin, do kishin mundësi të bënin këngë të reja, do kishin mundësi të bënin këngë me më shumë cilësi, dhe do kishin mundësi të bënin videoklipe apo albume me më shumë cilësi, qoftë edhe studio me më shumë cilësi. Gjë, të drejtat e autorit për ty, për ju këngëtar, çfarë nuk kuptojnë? Ju synoni që të bëhet ndonjë ligj ose të krijohet një situatë në cilën çdo njeri që dëgjon një këngë të tënde duhet të paguaj? Ky është qëllimi. Në Shqipëri koncepti i muzikës është që është luks, është gjë qejfi. Në fjalë nuk është punë, nuk është djers ose në fjalë nuk është, për shembull, nëse ndoshta në thonjza, nuk dua që ta bëj të madhe, po ndoshta neve për shembull në thonjza, si më thon, vidhemi. Pa drejtësisht. Nëse këngët e mia përdoren gjithandej, unë nuk di asgjë, unë për atë punë dhe për atë të drejtë që kam, sepse po themi në thonjza ajo është prona ime, unë flas këtu në emër të gjithë artistëve shqiptar, nuk po flas për veten time sepse është gjuna që të ankojmë, sepse jam shumë mirë njohës kësaj pune dhe kësaj karriere që kam pasur deri tani. Por, është pak mentalitetin Shqipëri që
e pa prekshmja nuk ka vlerë. Ndërkohë që aty është punuar pa fund, është derdhur djersë, është investuar, është paguar, ka kaluar dorë më dorë nga I kitarist, nga I basist, në studio, master, mix, koha që është shkruar tur kënga, natën, ditën e natë, duke bërë tekstet e kështu me radhë, dhe ajo delë si produksion dhe thotë, o, sa bukur, ku mund ta gjejmë këtë? Me fjalë, nëse unë tani, në një lokal, marr një gotë, dhe dal nga lokali, nuk më lë njëri, mund më hidhen ja 10 bodyguard tonë, ej, ku shkon, a gota kushton 1000 lekë ose 2000 lekë të vjetra. Po nuk të lë njëri sepse s'ka kuptim, s'm ta marrësh pronë dikujt tjetër. Kjo nuk ndodh me muzikën. Sa një këngë që kushton shumë lekë, shumë lekë. Në kuptimin e marrësh domethënë. Kjo kushton, realisht, po nuk është puna e lekët, puna tek mundit e djersa, te merita. Dhe çam vjen në mendje se me ky është një problem shumë I madh dhe me thënë drejtë un Po të kisha duke dëgjuar në shtëpi, do ma kisha mbushur mendjen si dëgjues, apo edhe këtu si drejtues I emisionit, më mbushet mendja nga logjika jote. Moç, nuk e them vetëm për këngëtarët, edhe ti, si gazetar, edhe një regjisor me një vepër të tillë, edhe një koreograf, nxjerr një vepër, një koreograf duhet të jetë mbrojtur. Nëse rikërcehet nesër, aty duhet të kthehet diçka për punën që ka bërë. Për libri, një libër. Kjo vlen për të gjithë. Më shkon mendja edhe te aktorët, edhe është këtu është një shfaqje e cila është prodhuar në kohën e komunizmit, Pallati 176, një shfaqje komike. Dhe si zort këtë në shqiptar që nuk e ka parë të paktën një herë, ka shqiptar që kanë parë edhe 20-30 herë si shfaqje komike. Çdo familje mund ta ketë parë, mirëpo ata aktorët nuk kanë futur asgjë në çepë, dhe është shumë e padrejtë. Imagjino për shembull kompozitorin e Xhamadani Via Via. Ne nuk jemi treg I vogël, jemi gati 10 milion shqiptar. Këngët luhen, gjithandaj përdoren, këndohen nga artist pa fund. Unë kam qenë në një koncert në Shkup, për shembull, kënga u këndua 10 herë në versione ndryshe. Edhe jazz e kishin bërë. Më kupton? Po pse? Ajo është merite ati. Ati duhet I kthehet diçka mbrapsht. Kështu funksionon në gjithë botën. Këto nuk janë, kjo nuk është luks. Dhe unë them këtë që të drejtat e autorit në rastin e muzikës dhe jo vetëm, po flasim për muzikën, mund ta ndryshojnë edhe zhanret muzikore, edhe orientimet muzikore, sepse një producent që bën 200 këngë në vit, sepse ka nevojë që të paguhet, që të mbijetoj, bën këngë me shumicë, do bëj 5 të mira, me artistët më të mirë. 5 në vit, do jenë hite, dhe të ardhurat mund t'i kthehen me të drejtat. Foto tjetër. Jemi në Tiranë, a? Shpesoj, ajo groba të mos jetë plot me CD. është një gjë zakonshme që ne e shohim çdo ditë. Është e di çfarë që mua më shqetëson? Është që neve nuk na bën më përshtypje. Apo jo? S'na bën edhe ai shumë përshtypje. Familiarizuar. Po, jemi mësuar, është një gjë kur vazhdon për vite të tëra. Bëhet normal. Mua më kujton pak edhe si më them trafikun, problemet, rregullat, respekti që është në rrugë ndaj, po themi, makinave, qoftë edhe këmbësorëve e kështu me radhë. Dhe arrin në një pikë që të jesh, si më them, parimor, të jesh I rregullt, me fjalë të jesh normal. Së është ti kjo diçka, ti je normal, respektosh ligjin, është ti je normal, nuk është që ti je kështu super I kujdesshëm. Je normal. Në njëherë duket sikur je, sikur ke probleme ti. Si je në njëherë pakic varianti për shembull I semaforit që ti rri me të kuqe, kalojnë 10 dhe thua, o kaloj dhe unë tash, unë budalla nuk jam. Bie fjala. Dhe mua më çon në këto ujra kjo foto. Më lind një pyetje. Shumë vënde, edhe fëqime ne, ka një traditë të dëllushme në fushën e muzikës. Me ti të gjorë një këngë, optonë dhe edhe motivet e këngës me njerë të shkëtë një përmëndje originën etnike, identitarit këngës. Në Greqi, në Kroaci, në Serbi, Macedoni, ndodhë edhe në Shqipëri, duke sërë së ndodhë, në Shqipëri duke sërë janë këngë pa shumë identitet. Po ne kemi atë murin midis që unë e thash pak më parë. Ne kemi melodi shqiptare, kemi muzikë shqiptare, muzika që është bërë në kohën e komunizmit ka një ngjyrë shqiptare, po një pjesë ka qenë propagandë,
Një pjesë ka qenë, për shembull, kur the muzikë, unë hyn edhe teksti, hyn edhe poezia. Kur tekstet nuk kanë pothuajse ekzistuar. Edhe më vjen keq ta them këtë. Fatkeqësisht, sepse kanë qenë shumë të monitoruara. Një artist duhet të jetë I lirë. Duhet të jetë I lirë që të që të shprehet, duhet të jetë I lirë. Po unë them që muzika shqiptare është ajo që është e lidhur fuqimisht me muzikën tradicionale shqiptare, që ka nuanca të paktën. Kurse një pjesë tjetër e muzikës së lehtë është pjesë e globalizimit që po ndodh në këto ndoshta edhe 50 vitet e fundit. Kështu që është një miks dhe diferencën e bën sidomos gjuha. Me fjalë kur këndojmë një këngë të lehtë shqiptare të pandikuar nga elementet folk shqiptare, që ngjan po themi me një këngë italiane, atë më shqiptare, atë këngë e bën gjuha, sepse gjuha ka një të çon në një melodi tjetër. Nuk është si italishtia që për shembull të gjitha fjalët mbarojnë me zanore dhe automatikisht bëhet shumë lozonjare dhe melodike. Flas për muzikën e lehtë, e cila është pak a shumë e ngjashme në Europë dhe në Amerikë. Ti po insiston të rëndësia që ka gjuha, teksti në këngë, po teksti të çon tek një mentalitet. Do të thonë unë jam profan edhe shara pa që dëgjoj që I jepet kaq rëndësi, di që ka rëndësi, se e marr mend që ka rëndësi. Por hera parë që dëgjoj një profesionist jep kaq rëndësi tekstit. Absolutisht. Absolutisht. Po nuk jam I vetmi, ka shumë artistë që japin rëndësi tekstit dhe unë them që siç e thash edhe pak më parë, nëse mbas 20 vjetësh mund të dëgjohet një këngë nga një djalë 15 vjeçar që ka lindur 5 vjet mbasi kënga ka dalë në treg, gjëja më e rëndësishme që ai do përjetojë në një dashuri adoleshenciale, po themi, do jetë teksti. Muzika bëhet e lodhshme mbas një farë kohe. Muzika mund të jetë shumë e thjeshtë, mund të jetë na. Po teksti mbetet I pavdekshëm. Dhe ai e gjen veten edhe ai mbas 50 vjetësh. Ndërkohë që autori mund të ketë vdekur. Po mirë, në një vlerësim tërësor të muzikës që ti bën, tekst, muzikë, motiv, ku dëgjon. Muzika jote është shqiptare 100%? Jo, vështirë është ta quash. Thash, është një periudhë ndërthurjesh kulturash. Ky globalizimi I fjalë ka bërë gjërat shumë më të sfumuara. Po ti ke pretendimin që ka diçka? Po, ka diçka, në siguri. Është e pandërgjeshme. Në rastin tim është e pandërgjeshme. Jo, ka fjalë për pjesën shqiptare të muzikës. Je I sigurt që ka një pjesë shqiptare të muzikës jote? Të rëndësishme. Po, besoj që unë kam shumë të vështirë që ta përkufizoj. E kam shumë të vështirë ta përkufizoj. Po shqiptar mbetet prap teksti. Mbetet edhe mentaliteti. Unë frymëzohem nga Shqipëria, unë frymëzohem nga shqiptarët, nga bashkëadetarët e mi. Kështu që automatikisht aty është një pjesë e rëndësishme shqiptare. Thash, nëse është e lidhur me folkun shqiptar, atëherë bëhet shumë e thjeshtë që të ketë një identitet. Përndryshe muzika e lehtë sonte është e unifikuar. Nuk jam I sigurt nëse vjen një video apo një foto, po sidoqoftë është mirë se ardhur ecëm tutje. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선호해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 날 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 에스트 Ky është fenomeni I radhës me sa di unë ka hyrë dhe në librin Guinness. Për çfarë? Sepse është video më e klikuar në historinë e YouTube-it. Ka rreth 1 miliard
klikime dhe është, si me thënë, një e gjashta, shtata. Është do thotë kjo që kjo këngë është klikur ka shumë. Qa, kam një mesaj? Kjo do të thotë nështë ta që njerëzit janë të... ka një tërheqje të jashtëzakonshme ndaj fenomeneve, ndaj miteve. Kur hapet fjala për diçka, pastaj çdo gjë merr fund. Nuk janë më objektiv njerëzit. Nëse diçka kthehet fenomen për një arsye X, qoftë edhe për kombinimin e rrethanave, atëherë njerëzit nuk janë më objektiv. Edhe pse kjo është një këngë që ecën sot, këngë house që luhet në klube dhe bën namin gjithandaj. Meriton vëmendje, nuk e di, në një gjykim profesional. Po është konsum. Buka për shembull është ushqimi më i varfër i njerëzve. Është thelbi, baza, po hahet shumë. Nëse bëjmë një llogaritje se çfarë është ajo që ne fusim stomak, buka është e para. Kështu që edhe kjo është si buka. Fjalë është diçka që konsumohet shumë. Po është Jo thatë që mund të ndodhi kombinim rrethanash ku edhe një këngë e tillë që ju po e quani buk, edhe m'pëlqen emërtimi. Po që është prodhuar, me sa di unë, është edhe nga Korea. Është Korea. Kjo cilat janë ato rrethana që këtë këngë bën? Kjo është ajo që ne diskutuam pak më parë, me fjalë koncepti i globalizimit. Nuk kam më nevojë tani të bësh çudira. Interneti është mjeti i pamohueshëm tashmë. Njerëzit janë të lidhur, nuk ka nevojë. Ky tipi është nga Korea dhe ka marr platin për shembull në Amerikë. Ishte i ftuar në Grammy MTV Music Awards apo në diçka e tillë. Ku performojnë më të mëdhenjtë e botës. Sepse arriti midis YouTube-it, u bë fenomen. Kështu që është edhe një tregus se ku po shkojmë ne si shoqëri. Ne si njerëz përgjithësi. Nuk kam më nevojë ndoshta për struktura, me fjalë po ikin shpirt diskografike, po ikën media, edhe media vetë. Me fjalë ti po thua që ky zhvillim... Po stasi pasaj për gazetat. Sigurisht. Ti po thua që ky zhvillim teknologjik i botës e bën më të lehtë pjesëmarrjen tënde si këngëtar një vendi të vogël në botën globale? Absolutisht. E bën më të lehtë edhe ndoshta ky nuk është shembulli i duhur, po e bën më të lehtë edhe depërtimin e artistëve të mirë në botë. Ka shumë. Mund të jenë në Estoni, mund të jenë në Nigeri. Mjafton të postojnë këngët e tyre, t'i promovojnë midis internetit dhe ndoshta kanë fat, atë fat që do ta kishin kur gjithsesi. Me fjalë vetëm nëpërmjet internetit, nuk ka rrugë tjetër. Nëse interneti nuk do ekzistonte, ti vetëm tregun e madh si mund të shumë e vështirë, shumë e ndërlikuar burokraci. Pa fund, shtëpi diskografike, kontrata, lidhje, kontakte, performanca, staff, etjera. Jo, Alban, këngëtarët e mirë sot në botë, për cilët ka një konsensus, le themi, planetar, që janë të mirë, janë të mirë mbi bazën e një, si thua, vlerësimi logjik, mbi bazën e vlerësimi me logjikë ekspertësh, apo janë produkte komerciale, është tregu vetë me ca mekanizma të çuditshëm që i nxjerr ta, në fakt mund të ketë të tjerë më të mirë praktikisht. Për sa i përket tregut të konsoliduar që ekziston prej vitesh në botë, është vështirë që ata të bëjnë studime ose të kenë parime profesionale. Absolutisht biznes. Absolutisht. Fjalë, ky është parimi bazë. Sa mund të shes unë me këtë? Ndoshta ky është edhe interesant, luan dhe jazz. Ky mund të jetë shumë muzikant i mirë. Jo, nuk e fjalën tu. Po ai nuk e sheh, ata që merren me këtë biznes nuk e shohin kur nga kjo pikpamje. Marrim Madonën. Madonna ka lëmë suksesi. Pyetja ime është, vallë, nuk ka femër apo edhe burra që të jenë këngëtar më të mirë se Madonna, por nuk kanë pasur suksesin e Madonës? Po këtu hyn njeriu. Ti mund të jesh talenti më i madh në botë. Nëse nuk je punëtor, nëse nuk je intuit, nëse nuk insiston në atë që do, nëse nuk punon me njerëz të duhur,
dhe nëse nuk di ti zgjedhësh njerëzit e duhur, ti nuk e sukses. Nëse ti ke pak talent, kërcen jo keq, po je shumë I aftë, shumë I shkathët, ke nuhatje, e di se çfarë do të thotë hit, je I përditësuar me muzikën që po ndodh në botë, ke kontaktet e duhura, punon me njerëzit e duhur, sepse ti di ti zgjedhësh njerëzit e duhur, ti ke sukses. Me fjalë, individi sonte duhet të jetë shumë I kompletuar, nuk duhet të jetë vetëm I talentuar. Kjo e bën diferencën. Unë të uroj suksese dhe të falenderoj që të pata këtu. Falenderit ishte kënaqësi dhe për mua. Falenderoj. Falenderit shumë. Ky është edhe fundi I programit Jamais vu personne, I cili është programi I fundit I këtij viti. Dhe jam shumë I kënaqur që pata këtu në studio këngëtarin Alban Skënderaj. Bashk. Faleminderit, dua vetëm të të falenderoj edhe një herë për ftesën, edhe me që më jep të rastit t'i uroj gjithë shqiptarëve që na ndjekin gëzuar vitin e ri dhe shpresoj 2013 ta qoftë me një rrezatim edhe më të madh pozitiv në shpirtrat e të gjithëve, kështu që I përshëndes të gjithë. Tu bashkoj edhe unë zërin me Alban Skënderajin duke I uruar gëzuar vitin e ri dhe ne do shihemi bashkë të premten e ardhshme vitin e ardhshëm. Do t'i bjerë nga data 4 nesër. Deri atëherë, edhe një herë gëzuar vitin e ri dhe një tjetër.